Klajdia Rumi është nga ata këngëtarë që nuk lakohet kursa i përket jetës së tij personale, pasi ka zgjedhur që ta mbajë gjithnjë larg vëmendjes mediatike. Në profilin e tij në Instagram mund të shohim shumë çka për vetë jetën e tij. Këngëtari 3 Dots ka ndarë sot me ndjekësit të tij një fotografi nga pushimet në ishujt tropikal. Ai ka publikuar dorën e të dashurës së tij shoqëruar me një zemër. Kaq dhe shumë ka vendosur të ndajë Klajdi me publikun nga kjo aratisje romantike të paktën tani për tani. Teksa të gjithë fansat e tij mezi po presin një bashkëpunim me Luizellin, pas fotos të publikuar së fundmi nga dyshja.